çfarë po ndodh, Kiara Tito heq unazën e martesës. Moderatoria Kiara Tito po shijon ditët më të bukura të jetës siç është Tanzania. Përbashkë me të vijnë dhe probleme fizike siç është entja e gishtave apo rrobat e ngushta. E njëjta gjë i ka ndodhur dhe Kiarës kur për shkak të entjes së gishtave ka hequr edhe unazën e martesës. Ajo ka ndarë me ndjekësit një foto pa unazë në dorë ku shkruan: "Unaza nuk më bën më, se më janë entur gishtat, kështu që mos filloni me drama", ka thënë ajo ndër të tjera. Moderatoria gjithashtu ka dhënë dhe hashtagun 25 javshë ku na tregon tashmë. Kujtojmë se ajo dhe Luizi do të bëhen prindër të një vajze.